Jasmina tregon fëmirin e vështirë që ka kaluar. Jasmina Kadriu është një ndër personazhet më të përfolur të momentit. Në një rrëfim në emisionin më të fundit ku ka qenë ftuar, ajo rrëfeu për herë të parë detaje nga fëmiria e saj, pa figurën e të jatit të divërcuar nga ëma. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe raportet e saj sot me një vajzë të rritur dhe e realizuar. Ti ke patur fëmijëri të lumtur nga të gjithë gjërat që mund të ndërronte një fëmijë apo ke patur fëmijëri pak të vështirë, jo si gjithë të tjerët? Jasmina është shprehur: "Fëmirin e kam dashur të lumtur, por që sakrificat i kam bërë gjithmonë që familja ishte vetëm mamaja ime. Nuk është se më ka munguar ndonjëherë asgjë. Më vjen të them se jam rritur më mirë se ç'duhet të rritet një fëmijë, por ka pasur disa gjëra që nuk më duheshin dhe disa gjëra të cilat më duheshin dhe më ka munguar gjithmonë, por që sakrificat nuk ka munguar si në çdo familje." Thank you.